Komuna e Ferizaj del të jetë komuna e tretë në vend për numrin e objekteve të ndërtuara pa leje. Sipas drejtorisë urbanizmit, gjatë regjistrimit të ndërtimeve pa leje, janë regjistruar mbi 32.000 objekte që nuk kanë marrë ndonjëherë leje ndërtimin. Drejtori komunal për urbanizm Faik Grainca tha se në këtë numër hyjnë të gjitha objektet, afariste, banuese dhe ato ndihmëse në qytet dhe fshatrat për rreth. Po, ne sa po kemi përfunduar një proces tepër transition, procesin e regjistrimit të gjitha objekteve të cilat janë të ndërtuar në komunën e Ferizaj. Kur them në komunën e Ferizaj, kam parasysh qytetin dhe të gjitha fshatrat që përbëjnë komunën e Ferizaj. Në procesin e legalizimit kanë hyrë të gjitha objektet, të thëtë shtëpit e banimit, objektet përcjellëse në shtëpit e banimit në përfshatra, objektet afariste, objektet bujqësore, me fjalë të tjera çdo objekt i cili ndodhet i ndërtuar mbi tokë. Dhe ky numër është 32.600 objekte. Drejtori Grainca apeloi tek qytetarët që të mos nguten me legalizimin, sepse përveç që ka kohë të mjaftueshme, i është bërë kërkesë Ministrisë së Mjedisit që të shqyrtojë ndryshimet në taksën e legalizimit dhe kategorizimin e objekteve dhe vendbanimeve. Desha të them se jemi duke biseduar me ministrin dhe është intenca që taksat të zbritën. Për këtë arsye, unë nuk i ftoj qytetarët që të bëjnë aplikime. Më njëherë, të presin edhe pak, për arsye se do të ketë kohë të mjaftueshëm. Procesi i aplikimit dhe legalizimit është një proces që zgjat minimum edhe një vit. Do të ketë dallime, nuk mund të krahasohet për shembull një objekt për banim kolektiv me një shtëpi një katësh apo dy katëshe, te objekti kolektiv do të kërkohet naturisht projekti detalët, kërkohet statika, kërkohet mendime profesionale prej inxhinierve se a mund të legalizohet ai objekt apo nuk mund të legalizohet. Grainca gjithashtu shtoi se ka probleme të shumta me rastet kur objekti është në emër të një qytetari, ndërsa prona është në emër të tjetrit. Ai tha se edhe për këtë ministria ka bërë lehtësime, por pa e shkelur ligjin mbi pronën. Ne kemi diskutuar shumë herë këtë problem, kemi shumë rastet e tila, jarë zëgënisht shumë, dhe ne jemi të akortuar me ministrinë që në rastet e tila ne e bëjmë legalizimin e objektit, do të e legalizojmë shtëpina po objektin tjetër për cjens, por kjo nuk nënkupton që e legalizojmë edhe pronën, për arsye se kjo është absolutisht ndaluar. Por mund të thomë, personi NN, i pët leja, legalizohet shtëpia personit NN, në pronën e varësisht në emër të kujt është. Të gjithë ata qytetarë që nuk e gjejnë vetën në listë e kanë në dispozicion edhe periudhën e ankesës deri më 15 shtator të këtij viti, kur edhe fillon periudha e aplikimit për legalizim, e cila do të përfundojë në muajin mars të vitit të ardhshëm. Në vitin 2017 ky ligj i legalizimit pritet të shfuqizohet. Gjithashtu vlen të theksohet se aplikimi nuk garanton që të gjitha objektet do të legalizohen, sidomos do të ketë kujdes të shtuar tek banesat kolektive.